Kan një bashkëpunim shumë të ngushtë të frutshëm midis dy ministrive, Ministrisë së Arsimit dhe Ministrisë Jashtme. Janë zhvilluar një takim procesorisht për këtë punë midis dy ministrave të përkatës, sikurse ka dhe një korespondencë të vazhdueshme për këtë problem. Si procedurë, Ministria e Arsimit, nisur nga kërkesat e emigracionit, ka formuluar programin e mësimit të Shqipes, gjuhës Shqipe dhe të kulturës shqiptare. Në bazën e këtij programi janë hartuar dhe tekstet, cilët ndahen në tre nivele, i parë, i dytë, i tretë, që i përkojnë klasave nga e para ke e treta, nga e katra ke e gjashta dhe nga e shtata ke e nënta. Pas kësaj, Ministria e Jashtme është interesuar për ambasadave dhe konsulatave për nevojat që ka diaspora dhe emigracioni shqiptar për tekste, dhe bas tyre ka rezultuar ajo shifër që dhe ju kanë thënë në Ministrinë e Arsimit. Është organizuar tenderi për botimin e librave dhe një pjesë e atyre librave tashmë janë në Ministrinë e Jashtme, rreth 500 abetare dhe fletoret e punës përkatëse për to, dhe ne kemi filluar shpërndarjen e këtyre abetareve. Ndërkohë, ka disa vende ku është emigracioni shqiptar, siç është Greqia për shembull, që nevojat më imediate nuk janë më për abetare, sepse këto nevoja tashmë janë plotësuar nga dërgimet e mëparshme, por kanë nevojë për tekstet e tjera të niveleve më të larta. Këto tekste priten të vinë nga dita në ditë. Siç thash, ne kemi marrë 500 abetare dhe kemi filluar shpërndarjen e tyre. Pjesa tjetër e librave pritet të vi dhe ne do t'i shpërndajmë. Në procesin e shpërndarjes është natyrisht ka vështirësitë e veta sepse postimi i librave kushton, por ne kemi gjetur një gatishmëri të madhe nga shoqatat dhe shkollat që interesohen për marrjen e librave, të cilët dërgojnë përfaqësuesit e tyre për të tërhequr para ministrisë ose ka pasur raste siç është ai i shoqatës Ardhmëria në fakt një përmbledhje e disa shoqatave në Britaninë e Madhe, Ardhmëria, të cilët kanë ndodhur edhe që i kanë paguar transportin e librave për nevojat që kanë pasur. Pak a shumë harta e shpërndarjes korespondon edhe me vetë shpërndarjen e diasporës, natyrisht aty ku komunitetet shqiptare janë më të mëdha në numër, siç është rasti i Greqisë, për cilët planifikohet që këtë vit të shkojnë rreth 1000 libra të niveleve të ndryshme. Më pas vjen Italia, por jo më pak ka kërkesa dhe për në Gjermani. Janë shtuar shumë kërkesat nga komunitetet shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këtë vit kemi kërkesa dhe nga Kanadaja, nga ambasadat tona në Kanada, në Danimark, në Suedi. Me siguri që do kemi lënë pa përmendur në një shtet, sepse diaspora shqiptare është vërtet goxha e shpërndarë, po pak a shumë këto që ju thash më sipër janë. Shoqatës Bite Shqipes në Filadelfia, mos gaboj, i cili do të rreqin sasi abetarësh për nevojat e këtij komuniteti. Më pas do të vazhdojmë pastaj me dërgesat në Itali, në rajonet tjera të Shtetit Bashkuar të Amerikës, për rrethinat e New Yorkut, për cilët për interesohet konsulata jonë e përgjithshme në New York. Për librat e tjerë, pastaj, sa po të vinë këtu, sidomos aty ku nevojat janë më të mëdha, si në Greqi, ka një interesim të përbashkët dhe një bashkëpunim, si që ndodhi vitin e kaluar, për shumë, ku Ministria e Arsimit vuri në dispozicion edhe mjetet për t'i dërguar deri në konsulatën tonë në Janin dhe prandaj pastaj u shpërndan në qytete të tjera të Greqisë. Pra, me këtë dua të them që interesimi është maksimal. Natyrisht jemi pak me vonesë sepse viti shkollor ka filluar dhe e mira do ishte që këto libra tashmë të ishin në duart e atyre që duan t'i përdorin për të mësuar shqipen dhe kulturën shqiptare. Por besoj se është një çështje që do zgjidhet shumë shpejt. Me sa di unë, librat janë shtypur tashmë nga shtëpitë botuese. Është
të çështë ditësh do të jenë në disponimin tonë për të shpërndarë.